që jemi në atmosferën festive të ndeshjeve të cilat po vazhdojnë me umbajtuj se çdo ditë ku ka takime mes kombëtareve të ndryshme, mirë po sot është një ndeshje ndër më të rëndësishme për gjithë ata cilët janë tifoz të kombëtarës shqiptare, meqense sot pritet të mbahet ndeshja mes Shqipërisë dhe Spanjës në një ndeshje që kundërshta po tentoj me i matë forcat si kombëtare se ku i kemi. Ndeshje ku bërë historia për futbollin shqiptar. Meqense edhe sot e kemi kolegun ton nga sporti Enritin, i cili do i ndajë gjitha detajet sa i përket kësaj ndeshje, më pun përgjithësi edhe gjithë aty në çfarë ka ndodhur në ditëve të fundit që nga e premtja ku ishim bashkë në studion e Gjesi. Çish je ndret? Mirë, mirë, faleminderit. Çish ke kalu dia shumë më në punë çan ndodhe? Pak problem se emisioni po na zgjodh deri vonë, deri orën 1. Që ashtu e pak problem me uzhu, po Okej, ai shiu i rëm moti, shiu i rëm fyshëm. Po, përshëndetje, unë ka zgjidhur punën. Okej. Po, e përjetova, kështu që kam përjetuar shumë ica. Mirë që nuk paska gjetur në rrugë, se i bash shumë koleg i kish në zonë rrugës me vetuna. Ishin tut pak të merru. Po, vërtet. Okej. Sot pritet me u mbajt një prej ndeshjeve më të rëndësishme sa i përket takimeve që i ka pas kombëtaria e Shqipërisë, është ndeshja midis Shqipërisë dhe Spanjës. Ta kem kë shumë i nënsishëm, edhe shumë i frekshëm. E vërtet, mire the, është edhe shumë i nënsishëm, edhe shumë i frekshëm, është shumë i vështirë. Përballja me Spanjën do t'jetë historike nëse arrim fitore, po gjithashtu duke e morë parasysh kualitetin që ka Spanja, do t'jetë jashtëzakonisht shumë e vështirë. Spanja ishë kampioni botës, ishë kampioni Evropës, e lënë njënën pej futbolit ma të mirë në botë. Ta mon ardë në fush, po, edhe loj e vërtej, që rralë shihet. Do tjetë gjashtë zakonisht e vështirë me o arrit fitorja, pasi që fitorja ndaj Spanjës, neve na kualifikon automatikisht qoftë prej vendit dytë ose prej vendit tretë, jemi të kualifikuar, kualifikohemi tutje prej vendit të dytë, nëse Kroacia më pas e më poshtë Italinë, ndërka shkojmë edhe prej vendit tretë nëse arrim fitore me 4 pikë, pasi që momentalisht prej vendeve të treta, maksimumi pikëve që ka në shtri. Ndërko, edhe me një barazim eventual, do të kishim ende gjasa, me gjitha të shumë deshje duhet me i shku për shtati Shqipërisë, në vazhdim, për me arrit kualifikimin tutje. Do më thonë, nëse arrim barazim, duhet që fillimisht Kroacia mos me fitu ndaj Italisë. I ke bërë dhe statistika. Po, djena prishi pak statistikat, Hungaria me një gol në sekundat e fundit, minutën e 8, atë 9 në shtesë. Po, nuk ishte lajmë shumë i mirë për në kompëtanë në Shqipëtanë. Aspak lajmë i mirë, përshkak se këshu posë edhe ma shumë gjosa, me gjitha të gjosat në betin, do më thonë, Kroacia duhet mos me fitu ndaj Italisë, ndërko Anglia duhet me mposht Slovenin, edhe Danimarka me mposht Serbin, ose Serbia me mposht Danimarkën me dy gola me shumë e përsi, edhe barazimi mes Danimarkës edhe Serbis, do t'i konvendon të Shqipëris, nëse Serbia e mbyll grupin me më pak gola të shënuar se sa Shqipëria, pasi që momentalisht dyjat e kanë gola verajin minus një, ndërko përveç kësoj duhet edhe në grupin F, që me i shku për shtati rezultatet në gjirën e fundit Shqipëris, duhet Turqia me mposh Çekin, ose me barazu dhe Çekia me mbyll grupin në par golat që numë se sa Shqipëria. Gëshan i falë matematike e vështirë me u arrit. Portugalia me mposh Gjeorgjin, po, shumë matematikë. Apo, bazë të analizave. Te për shumë, dhe më thonë, duhet në grupin ku gjendet Shqipëria, mos me fitu Kroacia, duhet në grupin që me ndodhë shumë shumë humbje, shumë po, shumë sfiduse. Të ndryshme, po. E këtë këtu këshim në ronë nuj nëse veshë këshëm shënu fitore ndaj Spanjës, me gjitha të kjo është tepër shumë e vëshirë. Do më thonë këtë tepër pak gjosa. Lëngi me tua, po janë shumë jo shpres dhe zë dhe pesimiste, po djet, është një Spanjë mbetërure. Spanjë ka vlerë nënherë më të modhe se Shqipëria, do më thonë vlera e Spanjës si pas transfer market është diku mbi 900 milion euro. Vlera e Shqipërisë është pak mbi 100 milion euro.
Okej, okay, qështë kanë qenë ndeshjet e Spanjës, tuk në pas rrasin me po asin ndeshje Spanjës? Fitoj 3-0 ndaj Kroacis bëri një ndeshje fantastike. Mm-hmm. Ndeshje fantastike bëri edhe ndaj Italis, duke në poshtu 1-0 me një autogol të Kalafiorit, me gjitha të luajti mjaftë mirë. Do më thonë, deri më tani në dy ndeshje, nuk e ka pranu asni gol. Po ka qenë Italia dobë në duket në ndeshje? Italia e do, po Spanja na e di çfarë loje lu, nuk talent topin, domethënë në mom pozedimin, duhet mi shku për shtati loje Spanjës. Pasore. Po një lajmi mirë është që na kemi arritë me shënu gola. Domethënë nuk na ka mungu golat në si këtë kampionat. Kemi shënu 3 gola, një gol ndaj Italisë, 2 gola tjerë ndaj Kroacisë. E shumica kemi qenë, përfshirë edhe veten, kemi qenë skeptik se a do të arritë që noi ndonjë gol tu e morë parasysh edhe grupin e vdekjes që e ka pas. Mm-hmm. Shqipëria, do më thonë, kemi qenë vazën e dytë në shartë edhe me naro që kjo grupë, do më thonë është gjashtë të nga prishmërive. Qëfar dhe ekipi tjetër na i dopt me naro, ne sigur të kishim pos 3 pike dhe kishim shpresu kualifikimin. Në gjitha të lajmë i mirë, muj me thonë, është se trajneri i Spanjës, Luis de la Fuente, ka konfirmu se kam i pushu disa prej lojtarëve të ekipit parë. Që Bebian nuk është edhe shumë si konkurrent që me ishti gjitha energjit? Ata e kanë siguru kualifikimin, i kanë 6 pike, e kanë siguru kualifikimin në fazën e nokautit, edhe ato prej vendit parë. Edhe nuk kanë nevoj me ishtirë komplet? Nuk po, edhe nuk kanë nevoj edhe me hajhu energji prej lojtarëve të ekipit startus, për shkak se pas 3-4 ditëve kam e lujtë ndeshjen tjetër, ose 5 ditëve nuk e di sakt, edhe i nevojitet me pushu edhe me vazhdu tutje, kështu që ne kemi një shpresë, përshkak se normalisht ata që janë rezervë janë pak ma dopë se këta startus, po këtë shumë kush... Përshka nësa ata ishtë inkrejt energjit me tregu vete në fush. Kush lune dhe kush është bankë rezervë të Spanja, apet është një lojtore Real Madridit. Ok, përdojnë mi të do emna? Lojtori Real Madridit, Hoselo, që e kualifikoj në finale Real Madridin, e kemi Nacën, kemi Mesfush, t'jash zakonshme, kemi Dani Olmo, lojtor, cilë do luaj apo Raja, nuk do luajnë? Bank rezerve që pritët me lujt. Aha, pritët me lujt. Po njëjtë në kohë, na kur të këqyrëm, tash, nëse nuk lunë Nico Williams, nëse nuk lunë Lamine Jamal, nuk lunë Rodri për shkak të kartonëve, nuk lunë Carvajal, kjo është normalisht ka ma shumë shpresë për shkak se këta janë një kaliber tjetër. Kështu që mbetet me u pose çfarë ka mendoj. Nuk i dihet, minuta ka shumë, një ndeshje futbolistike, pa britur a ndodhen. Edhe është shumë problem që nëse ti je duke ndjek rezultat ndaj Spanjës, se pra në Angolë dhe je duke ndjek rezultat ndaj Spanjës, është jashtë zakonisht shumë e vështirë se nuk talojnë topin. Do më thonë Spanja njët krejt për posë dhe. Me qëshënë, ka bëjë gjujmë. E vërtejt, është mbetët me uponë, është a me shku deri ka minuta 85, 86, 00, dhe me nëjë farë kundërsullë me, nëjë farë kundërsullë me vëngullë dhe me mecë, ajo. Shpo e dhute, po më doke të që komtoni janë shqiptoni me umë jaftu, vështë nëse e prejkë në jërë tope, e komë. Jo, më po të regona shumë realistë, unë isha konë, jashtë zakone shumë i lumë të nësa rjetë fitorja, po kjo ka me konë shumë e vështirë, tepër, tepër, shumë e vështirë. Po, në nënkohë në komtanën shqiptuanën, kur që pritet me qenë prej lërtanëve që paka shumë pritet me mbajtë ndeshjen? Arber Hoxha, për mendimin tem, e meriton vendin e startusit për shkak se kur hyri në ndeshjen ndaj Kroacisë e ndryshoj komplet lojen. Do mëndon, okay. Shqipëria ishte e dorzuar edhe kështë e planum humbjen, ajo inkuadru dha një energji të jash zakonshme dhe ndikoj direkt që me u barazu rezultati. Do mëndon, energjia që e soli në skuadër, e sidomos në reportin ofanziv, ishte e jash zakonshme, njët luajti edhe me Italinë në ndeshjen, por edhe mendoj që duhet me i dhonë hapsirë me startu për shkak se ka bo paracitjet të jashtë zakonshme. Okay. Si pas medjave në Shqipëri, pritet që Armando Broja të startoj në fazën ofanzive bashk me Jasir Asanin. Me Sfusha pritet me qene njejtë cikur në ndeshjen ndaj Kroacis. Me Ramadanin, Aslanin dhe me Qazim Lashin që le shënoj golin e parë në ndeshjen ndaj Kroacis. Për tjerë do tjetë Strakosha,
Berat Gjimshidi, kapiteni i qendrës të mbrojtjes, dhe mund me pas ndryshim me fut Ardian Ismaili në vend të Adlin Dajetit. El Said Hysaj, edhe pse nuk ka bo paraqitjet e mira, si pas gjitha gjosave, do të startoj bashkë me Mario Mitaj në krohën tjetër. Kështu që... Personazhin fjallën se lëmë po e shojë. Personazhin fjallën... Ka po gjindët ose ku ka me qenë. Ka me konë të njësën e të fazë me bolloje prej tribunave, fatkeqësisht mori dënim djenë nga UEFA për shkak të thirrjeve që ka bo stash djenë. Ato thirrje që ka bo pas ndeshjes me Kroacinë, dje u vendos nga UEFA që me u dënu me dy ndeshje mos lojë, do më thonë do të mungoj, shpesojmë shumë që Shqipëria me u kvalifikuar me vazhdu tutje, po dhe në rondin tjetër me Lindoku nuk do t'jetë në gjendje të ndimoj. Shqipërin tek në qerek finale nëse kvalifikohet, nëse jo atër betet që në ndeshjet e në ligës e kombe vend në ndeshjen tjetër ndaj Ukrajinës mos me u paracit për shkak se ko. Po ndonë ko Kontoria, ka manë ndoni dënem? Po, edhe Kontoria e Shqipëris është dënu dje me 47.500 euro, dënimi dytë pas njëndet për ndeshin me Italinë, u dënu ato një 37.000, diçka që shtu. Bëgja. 47.500 euro, 25.000 euro u dënu për shkak të transmitimit të mesazheve të papërshtatshme për ngjarje sportive. 20.000 euro të tjera janë dënu për shkak të hyrjes së tifozëve të tyre në fush, edhe 2.500 euro për shkak të ndezjes së fishek zjarrave nga tifozët. Nuk është kemi tregu edhe pak shumë kulturë sportive nëse shojmë bas këtyne incidentet që i ka ndodhë kombëtarës shqiptane. Ndezja fishek zjarrave, hyrje në tifozëve në fush, po besaj e bëhet prej shumicës e... A ndodhen shpesh? Kontore, e kemi rastin me Cristiano Ronaldo, 5 litar hynë në fush për me u përshëndet, me përshafu... Tifoz? Po. Për me u përshafu me Cristiano Ronaldo, bilet u bëhet qash u bëhet nervoz njënën e shtyti. Cristiano, se ja të humë. Fia për një shtyti. Nuk e pas ta bo, me si për një bo minuane. A më përgjithsi, tifozat shqiptar, unë e përmenimin te menoj që kanë tregu spektakl edhe në tribuna edhe në Gjermani në përgjithsi. Gjithë më i menë para ndeshës me Italin, a i tifozit që ja thënë shpagetat tifozve italian. Spektakl, 50.000 tifoz në stadion në ndeshën e parë në Dortmund, pastaj edimat festën e modhe para ndeshës me tifozit kroat. Foni ndeshe e mitësone. E kemi po politët Gjerman këtu valzu me tifozat shqiptorë, do më nëmë ka qenë spektakl. Që jemi zevdali, jemi. E vërtet. Me gjithë të do të kemi mungesën e Emilin Dokut, i cili kërë i kuadrua bashkë me Orber Hoxhën në fund të ndeshjes ndaj Kroacis, edhe kjo dhani energji mjaftë të mirë, potja disa rostet të mira shënimi, fatkesisht nuk ja rriti, edhe një gabim që bëri pas ndeshjes i kushtoj me suspendim për dy ndeshje e ekipi ti në Rusi, Rubin Kazani, gjithashtu ka njoftuar se do të ndërmarë mosat disiplinore ndaj Emilin Dokut posa që ai të kthehet në klubin e ti pas përfundimit të kampionatit. Po, po, që shjetë në botën sportive në agimet tila, të lojtojnë me përbisojnë shumë vedishëm për dënimet dhe penalizimet që munden me i pas, është t'jesh moment e entuziasme, apo qka ju ndonë kështë? E ka kopa euforia me Lindoku, na kete dim sa është shumë emocional, është si dëmës këtë pjesë me Lindoku, edhe në e di që shka i përfundoj megafonin dhurët e ti, edhe... Kush ja dha? Edhe ndodhe që ndodhe, po... Me Lindoku kërkoj falje, edhe para se me u bo zyrtore dhe vendimi për të, Me Lindoku kërkoj falje, u tregu sportist në këtë ras, jo në rasin kër i bane ato ofendimet, me gjithatë kërkoj falje. Nuk do dhe dhe shpesh që lejtojnë pas incidentë të tila që shkaktojnë edhe gjuhës që përdojnë me dojnë me një kërkim falje. Këto mas pini e shojmë nëse njësemi nga sportist. Po, e vërtet. Serb, që nuk e bojnë shpeshen. Sakt. Po, kemi shumë lojtarë tjertë të cilët mundën me bo diferencen. Unë e kom shumë besim të matë të Orber Hoxha.
Një super djalosh, super lojtar në krahun e majt. Edhe besoj fuqishëm që kemi me bo historinë para se mjanis kampionati evropian, para se mjanis loja e Shqipnisë, për da boni postim. Ëndra tona janë më të mëdha se të gjitha gjosat, edhe shpresoj që në fund kjo më ia dol. Kur kush nuk ka pritur që ne kemi me luftu deri në xhiron e fundit për kualifikim, me shënu 3 golla, me barazu me ekipin e tretë të botës, me Kroacinë, edhe më vidhnu, domethënë, jena mërzit se kena hu barazu me Kroacinë, domethënë, qa që kemi rrit aspiratat, qa shumë është rrit ekipi i Shqipnisë, kështu që veç ta shijojmë këtë ndeshje, shpresoj shumë që me u arrit fitorja ose të pak të mbarazimi që me na mojt ende në loj, po edhe nëse kjo nuk arrihet, Shqipëria ka bo ndeshje spektakolare. Pak të dhe kryeministri, Dinoa Maduli, me një deklarat që jemi shumë okej, nuk kemi prit që këna me fitu kampionatin, as me qenë fitu si final, po gjitha këto ndeshje dhe kërë rezultat janë të knaqëm për një fillim t'il të kumëtarënës shqiptare. Pa dëshim, njëjt edhe trajneri Silvin një tha që neve duhet me e shiju, që ta që ka jena të e përjetu, jena të ke lujt ndeshje me tri ekipet prej matë mirave në botë edhe ta shijojmë ketë kitë spektakl, me dhonë maksimumin, me këshyrë, qa po mujë me bo, fund, qa do që do, Shqipëria ka tregu vetën. Po, anë tjetër dhe me undesh me ekipe tila është sa është sfiduse dhe vrekshme një të në kohë, ndështë është edhe mirë ti me u sfidu me ekipet më të forta, rritesh si ekip, pa dëshim që po. Se du më bu edhe në një panë më një këshit. Pa, më keve fasosa dhe me një orit. E, po, qëto është më gjesit, qëtejnë ka mësë. Okej, Endrit, mërëm ka pas edhe një banjazem një që ditëshëm, Gjermant edhe Kosovojnë, se kemi shumë nga që jetojnë edhe në Zvicërë edhe në Gjermani, kam pas një ndeshje gëzani më valje. Zvicra barazoj me Gjermanin edhe barazoj në minutat shtes. Gjermania rriti me barazu, për ndryshe Zvicra të ta kishte morë vendin e por në grupin A para Gjermanis. Ishte një ndeshje e mire luajtur prej Zvicrës, po njëtën ku edhe Gjermania mori atë që deshi, pro pozitin e por, një barazim pozitin e por edhe vazhdojnë tutje. Do të kje tash shortin matë letë për shkak të pozitës së por, Zvicra në anë tjetër të regojë ndeshje fantastike, Granit Xhaka edhe njerë tjetër u zgjodhë lojtori më i mirë i ndeshjes. Êshtë interesant të kushe shqiptojnë gjithadrinë për në ekipe. Po, Granit Xhaka po vazhdojnë sikur me Bayer Leverkusenin në sezonin që lanë pas njëjtë edhe me Zvicrën në ndeshjën e por. Ndaj Hungaris u zgjodhë lojtori ndeshjes, u zgjodhë lojtori ndeshjes edhe në ndeshje ndaj Gjermanis, para shumë e shumë yjeve të Gjermanis, kjo e murë qëpimin e më të mirët MVP-s të ndeshjes, pro paracitje e jarë zakonshme edhe në Gjerman, edhe në Zvicër, të gjithë i ka shpresat të Granit Xhaka që me u theq ekipin për me shkrujt historinë në kampionat evropian. Okej, Gjermania, Zvicra, kush tjetër ka qenë në grup? Gjermania, Zvicra, Skocia edhe Hungaria. Hungaria tash ka përfundu grupin si e treta edhe pret rezultate tjera se që kanë me ndodhë për me qyrë se a ka me e sigurua dhe ajo kualifikimi në mesin e 16 ekipeve më të mira. Ko është një fanë matematike në futbol? Po, tash në kombinim shumë matematika, shumë kush më kënë, sa e si. Rezultate, po, sakt. Deri me tani, do më thonë, Gjermania, Zvicra, Spanja edhe Portugalia janë skuadrat që e kanë siguru kualifikimin në të tetën e finales. Dje nisi rondi fundit i fazës e grupeve, mbetet me u po se qysh ka me përfundu krejt kjo. Sot përveç Shqipëris me Spanin ka me u lujtë edhe loja tjetër mes Kroacis dhe Italis, po ashtu në të njëjtë në orë prej orës 21. Do më nënë, ndeshjet e një grupi luar në të njëjtë në orë tash që mësme mujtë me bo kalkulime skuadrat. Edhe tash me këshyrë se... I me ndojnë thella ta. Qish po, normal. Sa e në sante kjo, se mbas ka shku mendja.
Po jo, i kanë qështu njëjtë edhe ndeshjet e ekipeve, edhe ndeshjet e ligave. Ta ma loj fair. 2-3 gjirët e fundit luan krejt në t'njëjtë në rohë që mësë për posë mundësi që do një ekip me bo kalkulem, jo, një alqë ndeshjë nëse me fitu me këtë nëjë rezultat, kështu. Loj fair. Po. E ndret, po ndo këti për mbladhëm krejt, apo ka dhe diçka? Jo, këto janë konë të gjitha. Gjatë këtyre, 2-2. Tash mbetet me u po. Tash që një që 7 dit ose ma shumë 10 dit nuk e di soja ka njësë kampionati, kondi për kondi ndeshje shumë të mira. Tash mos përko prej 3-ve, prej 6-ve, prej 9-ve, 4-i loj, tash përko ma pak, po që do qofë knarësi me i përjetu edhe me i shiku ndeshjet e sidomos kur e kemi kombëtaren shqiptare pjesë të tyre. Po ndoket që s'kanë me mungu as tifos, se të pak të një stagnomin tem personal, po shumë Kosovon, edhe shushni temën që veç ishin shku, me sigurni i kanë edhe mbi leda. Se cili ko qef me koma aty në ditën ku Shqipëria mëllë me shkru histori. Pa dëshim, prej 50.000 ullseve, 35.000 tifos shqiptar pritet me qenë në stadiumin e Düsseldorfit. Gati gjysmë. Në Gjermani. Ma shumë se gjysa do mund, po edhe spanjolët nuk është që kanë fort interes me shku me për cilat ndeshje, për shkak se e kanë siguru kualifikimin, edhe nuk është a jeta e lujnë vetëm so për prestigj atë ndeshje, ndoshta me rujt këtë gola verojin, mos të pranu gola, me shku me gjitha fitore, e shpesojmë që nuk ka me ndohë. Nuk ka me ndohë kjo me u përfundu ndeshje me një fitore, që e thaj dhe së të munishi me 2-0 me fituat në lejve nga mjafton. Nga mjafton, që i bileta u kishen ba e ke i lojtë në bazë edhe të në kolegit ju nga sporti Arnorin, Arnor Luta, cila të regoj që diko rrëth 1.000 e më shumë. Po, sakt, ashtë në tregun e zi. Nuk e di nëse, së më kujtoj nëse fa në tregun e zi. Po, në tregun e zi, se bileta shumë normal, bileta të regun të anvesh se janë shqip, po ata që nuk kanë arrit në pajis në bileta në mënyrë legale. I shuajnë këto forma tjera. Po, i shuajnë këto forma tjera, cila dolin shumë herë më të shtrejta. E du më futbolim do këtë edhe, e na shqiptojtë shumë. Po, se me shku me japë 1.000 euro për në bilet, hyrëse vish për një ndeshje, plus edhe plutonimet edhe akomodime. Amo, qka nëse Shqipria triumfon në ndeshje dhe shkruat historia, dhe më dhe kush do që është, atë ka e mojtë në për të një dhe. Okej. E ndret, ata që kanë shku me ba ndeshjen, pi të dëshirojmë në shtaloj shumë të minë, po edhe shumë fatë në betonës. Edhe mos në ollë për asti minot të tifozët në përkrojët Shqipnisë. Pajmë dhe shumë e ndret, ma shihem edhe të blamë të ndërshta. Po, besoj që po, është besoj që me po edhe Shqiprinë, me po edhe për Shqiprinë, jo, që është eliminu. Shmesoj, shijeve.